Dy vëlezër shqiptar janë ekzekutuar në brëmjën e sejtës në periferi të Milanos në lagje në Valverde në rrugën Ancona. Mediat italiane raportojnë se karabinjerët u njoftuan për një aksident, por kur më bërita në vendjarje pa në mjetin e tipit Polo Volkswagen të përmbysun dhe të cilit ishte hapur zjarë. Mësohet se dy vëlezërit e vrar janë Agron dhe Alban Leshaj, respektivisht 27 dhe 24 vjeqë. Vrasja e dyfisht ka ndodhër e thorës 23 të sajtës dhe nga jetimi para praki policis italiane, rezulton se ndaj otomjetit ku po odhëtonin dy vëlezrit leshaj është e me pistolet. Si pasoj e tentativës për të shpotuar plumbave drejtuesi i mjetit ka dal nga rruga, duke si edhe le dhe për mbysje në makinës të tipit Volkswagen Polo, por si pas policis italiane dyshohet se njarja ka të bëj me larje e sapesh në trafikun e drogës.